Agjencia Prokurimit Publik ka anulluar procedurën e tenderit për planifikimin e ndërtimit të shkollave të dëmtuara nga tërmeti në qarkun e Tiranës. Bëhet fjalë për një kontratë e cila arri në 14 milion lek pa TVSH, para të vëna në dispozicion nga procesi i ndërtimit. E gjithë kontrata parashikon studimin dhe projektimin e 10 godinave arsimore, mes të cilave është edhe gjimnazi Sami Frashë riqëshëm pak ditë më parë. Arsyet e anulimit lidhen me faktin se kompanitë pjesëmarrëse në garë nuk plotësonin kriteret e përcaktuara në ligj. Burime nga bashkia thonë se firmat pjesëmarrëse kanë patur mungesa në dokumentacion për shkak edhe të situatës së krijuar nga masat izoluese. Gara pritet të rihapet, por ende nuk është përcaktuar një datë konkrete. Ndërkohë gjatë ditës, kryeministri Rama së bashku me ministra dhe drejtues të pushtetit vendor kanë inspektuar dy nga shkollat që janë në proces ndërtimi, konkretisht Kristo Frashëri si dhe Vaçezela në Don Bosco. Në total, qeveria ka parashikuar të ndërtojë 17 shkolla, ku financimi do të ndahet mes qeverisë dhe privatit.